vetë që sa po ikur, nuk është i vetmi që nuk e ka frikë policinë, sepse unë njoh dhe disa të tjerë që ja kanë marrë dorën me kohë policisë. Do të vinë tani Kapo dhe Hekri. Wasalika kemi zënë. Wasalika. Wasal mani mani mani. Wasa mani. Ku po shkon kjo apo? Po ku e kuran të engjësh dasmën. Dasmën. Kush të thot legen ty ka punë me mua? Kush po legen mua? Po ne fos kaca vetën. Bravo, bravo, më pëlqen. Vetëm ty s'kam çan bojse. M'ke majt si vllam bur, m'ke majt. Ëh? Si kushuri? A? Si shok? A? A mos si legend, takor, si legend, ha? Policia! Adi këtu, ape derën urgjente dhe mbyllë për njerë dhe thoi që me, e kam qelë si mbrenda, po që po... Në falë, në falë! Mere dhe këte urgjent, edhe që të bjesht në burk pra mbajt e paletet të nëzirë... E kuran, e kuran! Është bosh. E, një takur. Ik të thash urgent. Takur, takur. O, Oskar! Are, ika të jeti. Legend. O! Qare, qare. Aja, qa? Këtë dhe legendje? O, kapo, kësa legend. Mda legend, mu si pun thot ti. Hajde më këtu, hajde më këtu, hajde këtu, hajde më këtu. Kusht të bëri deputetu, më kusht të bëri? Ti, ti. Vajte, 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 vajte. Ore, depozit uj, fol më, fol më, fol më. Fol më më... Po më jam më i the legend, legend i tim, po të them. Vajte nëj! Po, ika tek shpia. Aha. A i kishe një hal të malë. Nuk e hap të telefonin as të malit, po të them. Falë. As të malit nuk e hap të telefonin. Ore, pas të shu, ty më që të tha ty. Jo, jo, me mua, u soft shumë mirë. Ika atje me delikates hapi derën, dhe po me delikates ma futi i shkel më rëzoj nga shkallët. Ka shumë mësi t'i ke thysh shkallët, t'i ke pëmutë. Ka normal mëse... Edhe ti dhe për e nga shkallët nuk ndalon kurën e se si të plastiku. Mere tani në telefon dhe thoi, mere tani, ka po do tenderin, ta shi urgent. O, telefoni, mos! Mas më karën nga shkallët kërë rëzova. Mos! Jo, po mës të kajurë me gjithë karikus në... E gjithë aty poshë kërë të ratë, i vjetë kejsë aty. Na, se i rash, i rash, foli, foli, se i rash! Araj, tut! Kujti thua e tut i ba? Alo! Alo! Jo, jo, nuk e kisha me ty, e kisha... Më falë, më falë, më falë. Dëgjo, më dëgjonë. Ha? Kapo do tenderin. Kush? Kapo, më kapo. Ja, si trape. Që dhe ke? Bjetë të vlasim, bjetë të vlasim. Qarë thamë? Do të marri vetë më vonë, thasim. Hajdi këtu, hajdi këtu. Si e ke emrin ti? Oskar. Po shkurt? Os. Po të se me dalin logarit në ndryshe, ma? Edhe mua shumë dalin! Ha? Edhe mua shumë dalin! Ti flasune! Halo! Halo! Po që shkjo femër, ma që më tjerë mu të një, ma? Po që shkjo kjo shpirti, ma? Po fut mik dhe femër a ka po të një? Ha, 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 femër! Gjok të një! Po, i grita ty të prejri ka po se je mirë. Edhe të gjok të. Me burgaci si puna ati kapos, që i hedhin klor dhe që punoj njerën mui, unë nuk merem, edhe po nuk të bëni puna i, ajde këtu dhe prerim ta kuptosht ta mamë se kush është mashkull. Nuk je për tender ati zogu, je për gjot tjetër, edhe mos i pimo këti numri, se po i re dhe jerë këti numri, do të të shkep të dhe të tjetëri. Ku për shkom, kapam, nuk e të jasin! Mund të tha femër kërë? Qo arë femër? Ty të tha femër, po mirë ma po kjo të tha dhe do të shkep, po mirë që të tha femër. Po për kapon, që tha i për kapon? Sta gjo për kapon. Që tha për kapon, që tha? Sta gjo për kapon. Që sta gjo për kapon? Sta gjo. Prasi të rasi. Jo, kise për mu, për mu. Hajdi këtu, hajdi këtu. Mene urgjend dhe telefon dhe thoi, 500 milion leka që kishe në shpit t'i vodhi kapoja me ikurin, t'i grabit, t'i shpit. Mere ka që në telefon. 500 milion leke? O mere më në telefon, po mere më, po mere më salqiche Gjermane, mere më në telefon. Alo? Alo? 500 milion leke që kishe në shpit,
ti ka marr kapo. Tani më thuaj çfarë të bosh me tenderin. Si, i ka marr i, o kapo, alo, o kapo, të lutem, të jam ullur në gjujnë tani në këto momente që pëtë flas, a mund të pëtë gjosh vetëm pak, a mund të të flas pak? S'me do trapi. Po, të lutem, a di që këti ma kalo, që ka të gocën ma kalo? Gocë, duja ti kapos. Leti maja të 500 milion lek, d'akord? Se tendrin dhe ajab një tjetëri unë edhe ja ku i fitova prap lekët, haj! Ashtu ha? Po unë shkojnë polici, i dhe policis që ti ke pas 500 milion lek shpi, si në deklarosh ku i ke fitu në pizzose, apo? Bravo, Guran, bravo! Kshu la foset! Bebe! Po, qa jeni ju ma, di qa jeni ju ma, po ju jeni krapica! Ore që jemi grabica e din të terore, po ne grabizim shtetësin, nuk grabizim popullin si ty, lavire. More vesh. Edhe sa për punën e klorit, kujdes me mua se do jesh mashkulli i parë që le me barë. More vesh. O kapo. Edhe mos ma trash me zerin se do ta shfry zerin që të nxirësh vetë majer, dëgjove? Po, të gjova, të lutem, të përgjërojmë, vetëm një pytje duhet të bëjt. E, më da fëllë shpejt, ajde, e. Si hyre në shtëpi, mor burë? Dhe gjo, kur më shikojnë femrat, ka një afekcion dajme. Pytje njërë gruan. Hua! Hajde, i këbri një akullar këtësh. Ajde, miru papshim. Gjo, të papshim! Po, pa kjetës, të papshim, të papshim.